Vetë një femër mund të më ndalë që të mos merrem me Kiarën, deklarata e papritur e Luizit. Luiz Eli po tregon se ruan emocionet e forta për Kiara Titon, që më 24 dhjetor të vitit 2022, kur filloi edicioni i dytë i Big Brother VIP, Luiz Eli nuk është ndalur në asnjë moment duke i shprehur pëlqimin Kiara Titos. Raporti i tyre ka pasur ulje dhe ngritje, por moderatorja vendosi t'i jepte një shans të dytë. Madje këngëtari i ka premtuar se do të sillet mirë pa fyerje dhe ofendime. Ndërkohë gjatë një bisede me banorët, këngëtari i njohur është shprehur se vetëm një femër mund ta ndalonte atë. Veç po u hap ajo derë dhe hyn një femër, vetëm një femër mund të më ndal mua që të mos merrem me Kiarën, tha Luizi. Teksa Olta pyet kush. Luizi përgjigjet direkt, veç po hyri nëna se thot Lore se flas vetë me të.